Vllaznia në basketbol për meshkuj ka bërë një hap të gabuar në ndeshjen e radhës për kampionat teksa është mundur brenda në Shkodër nga Partizani me rezultatin 69-74. Të kuqjtë e trajnerit Fagu e kishin marrë më seriozisht këtë ndeshje, ndërkohë që tek basketbollistët vendas u vërejtën shenja vetkënaqësie dhe ato zhvilluan një nga ndeshjet e tyre më të dobta. Partizani në shumicën e kohës ka qenë gjithnjë në avantazh sepse lojtarët e tij shfaqën më shumë dëshirë dhe grind në fushën e lojës, ndërkohë që tek Vllaznia u vërejtën shumë gabime, çka e çoi atë drejt humbjes. Pas ndeshjes, kapiteni Ervin Bërdica në prononcimin e tij për mediat ka evidentuar vetë kënaqësinë si një nga shkaqet që çuan në këtë humbje. Sa herë që na kemi ndeshje të mirë gjithmonë mbrapa e vujmë këtë pjesë, domos kulosim në fushën tonë. Edhe e priqa këtë rivalitet për mos tonë priqa hupjen, por që do ishte ndeshje e vështirë e priqa po tjetër. Po ishte edhe një hupje që nuk na kënaqi fort, por kjo sporti. E thosh vetë ndeshja ndeshjes fundit. Për të fillu të unipore të gjithë shokë me rallë, ajo në allo këtë neshit keqeset këtë hupje. Nga në tjetër treneri Partizanit Arben Fagu, shpre shumë i lumtur që Partizani fitoj brënda në Shkodër nda një skuadrë si Vllaznia që i ka dhënë tonin basketbolit shqiptar këto vitet e fundit. Sinqerisht që një gëzimi madhë për ne, sepse nuk është vetëm problemi kërë revanë, që është problemi që fitoj me Shkodër në Shkodër. Kam respektet e veçantë për ekipin e Vllaznisë, ka dhënë tonin gjithë këto vite të fundit të kampionatit shqiptar dhe basketbollit shqiptar. Dhe natyrisht për ne është fitosh në Shkodër është gjë e madhe. Partizani me këtë fitore vazhdon të jetë në krye të renditjes, ndërkohë që shkodranët kanë zbritur tashmë në vendin e katërt, megjithatë janë brenda objektivave të veta.